është ndaluar në aeroportin Nën Teresa, një shtetas kolumbian i cili po tentonte të kalonte kufirin shqiptar në drejtim të Spanjës. Sipas burimeve policore, 36-vjeçari Cesar Augusto, në sistemin Teams ishte identifikuar si person me precedent penal, pasi kishte qenë dënuar më herët për trafik kokaine. Policia po verifikon lëvizjet e shpeshta Tiranë-Spanjë të 36-vjeçarit dhe po heton implikimin e tij me rastet e trafikut të drogës. Pas vetvrasjes horror, ku studenta 21-vjeçare e Fakultetit Ekonomik, Iris Belbaj, i dha fundjetës duke u hedhur nga kati i fundit i një prindërtesave më të larta në Tiranë. Dekani Fakultetit Ekonomik ka pohuar se ishte në dieni që vajza ka pasur probleme depresive. Sipas dekanit, 21-vjeçarja ishte një nxënës e shkëlqyer dhe vazhdonte dy fakultete, Ekonomikun dhe Juridikun, dhe në gjendjen e saj mund të ketë ndikuar edhe ngarkesa. Dyshohet se ky akt ekstrem ka ndodhur pas ngeljes në provimin e matematikës. Policia e Shkodrës ka aksesuar 4.340 rënë kanabis të mbjellë në 8 parcela, përkasish, në fshatrat, Pylaj, Palaj dhe Brasht. Sipas burimeve policore, bëhet me dije se asnjë person nuk është vënë në pranga, pasi toka rezulton të jetë papronar. Policia e Shkodrës ka nisur një aksion të gjerë kundër lëndëve narkotike, ndërsa ka paralajmëruar se aksioni do të vazhdojë edhe në ditët në vijim.